teksa debati mes Luizit dhe Kristit bëi gjithnjë e më I fort, konkurentët e tjerë u përpoqën të ndërhynin dhe t'i qetësonin. Por dukej se asgjë nuk mund t'i ndalonte ata të dy që të shanin njëri tjetrin. Luiz e akuzoi Kristin si një lojtar manipulues që përdorte njerëzit për përfitimin e tij, ndërsa Kristi u kundërpërgjigj duke e quajtur Luizin një hipokrit që nuk e praktikonte atë që predikonte. Tensioni në dhomë ishte I dukshëm dhe garuesit e tjerë kishin filluar të ndiheshin jo rehat. Madje, disa prej tyre filluan të mbanin anën, disa mbështetën Luizin dhe të tjerë në anën e Kristit. Ishte e qartë se kjo grindje kishte filluar për një kohë dhe tani kishte arritur pikën e vlimit. Përfundimisht, debati u shua dhe garuesit u tërhoqën në dhomat e tyre përkatëse, ende duke u ndezur nga zemërimi dhe pakënaqësia. Ishte e qartë se ky nuk ishte fundi I konfliktit të tyre dhe do të kishte më shumë dramë në ditët në vijim. Garuesit e tjerë mund të shpresonin vetëm se situata përfundimisht do të zgjidhej vetë pa ndonjë përshkallëzim të mëtejshëm.